50 kompani të naftës dhe gazit kanë rënë dakord për të ulur emetimet e metanit në pothuajse zero deri në vitin 2030. Kjo u konfirmua nga Emiratet e Bashkuara Arabe, vendi pritës i konferencës së OKB-s për ndryshimet klimatike, i cili prej dy ditësh ka bërë bashk lider botror për të arritur një marrëveshje që do të hiqte gradualisht në botë përdorimin e qymyrit, naftës dhe gazit. Vetë Emiratet e Bashkuara Arabe kanë krijuar një fond prej 30 miliard dollarësh për të investuar në energji të pastër dhe projekte të tjera klimaterike në mbar botën, teksa kanë propozuar që vendet të miratojnë fondin e ri të OKB-s për të mbuluar humbjet dhe dëmet nga fatkesit klimaterike në vendet e varfra, që janë goditur nga përmbytjet ekstreme ose thatësira e vazhdueshme. I pranishëm në këtë summit ishte edhe kryeministri Edi Rama, i cili u ndal tek perspektiva e Shqipërisë për të kthyer në një vend lider në rajon dhe eksportuese neto e energjisë deri në vitin 2030. Ne jemi zotuar të ulim emetimet e gazrave serë në nivel global me 20.9% deri në 2030-ën dhe të arrijmë pasnjësinë klimatike deri në vitin 2050. Nga ana tjetër, vendi ynë synon të bëhet lider energjetik në rajon dhe eksportues neto energjie deri në 2030-ën, por duhet ta dini që Shqipëria është një prej vendeve të ralla që nuk ka emetime të dioksidit të karbonit nga prodhimi i energjisë. Një koment kreu i qeverisë se kishte edhe për shpalljen e lumit Vjosa Park Kombëtar, për të cilin pranoi se ka patur mjaft kritika dhe nga partnerët ndërkombëtar. Ishte për të qeshur, sidoqoftë sepse më të mëdhenjtë e më të pasurit rreth nesh në Europë, që kanë zbutur të gjithë lumet e tyre, na dhan leksione gjatë gjithë kohës, se sa e rëndësishme ishte të kishim një lum të egër në Europë, por s'ka rëndësi, të qeshësh është më mirë, dhe angazhimi ynë është i fortë dhe real, ndaj ne e bëm dhe jemi plotësisht të përkushtuar që të vazhdojmë kështu. Sipas Ramës, vendet si Shqipëria janë përpjekur për të trajtuar sfidat e zhvillimit, teksa janë përballur dhe me efektet negative të ndryshimit të klimës.